ka nisur aksioni humanitar për mbledhjen e mjeteve financiare për 22 vjeçaren Djellza Osmani nga Ferizaj. Me kërkesë të familjes, këtë rast e mori përsi për humanisti Agonzhni Potoku, i cili ka treguar se Djellza vuan nga një sëmundje e rrallë. Shërimi i saj ka nisur në Turki, ndërka shuma totale për shërim ka vlerën e 150.000 eurove. Djellza Osmani është në 22 vjeçare, absolvent e dizajn dhe efekt, ka posur disa problemi shëndetësore 4-50 më herët, dhe njëngët kanë konstatuar që diagnoza sa është e rrallë, po e se pas asaj që kemi diskutuar është e dyta në këtë diagnozë në Kosovë, dhe ajo është dashur dizët por gjatë për në të shi, në vëndonë ka mundë të fluturaj me avion, është në dërguar për mes rrugëve të kësore me ambulancë, dhe Djellza ka mërë në par djerë vonë natën në spitalet të Turqisë, përse edhe diagnoza rrallë ishte e vështirë të gjinte dikush që do ta planante. Për fatin duhet mirë, ajo është shumë mirë, ka filluar tretmanin, qysh nga dje, dhe asaj do në përshërim në saj, do dhënë që parashitës gjatë një vjet, i do në ofro 150.000 euro. Ka pas shumë, është raste që ndështë ta është sensibilizuar mas shumë të qyteti, duke një ose një vajzë e rejë, e familjes të mije, duhon studentë ndalluar, gjithçka që e bën një jetë të njerëzshëm, dhe në fakt ne me kërkesën e familjes jemi takuar, kemi diskutuar si shumë herë tjera, kemi bërë përsipër që të jemi krijuar nga fond mije, të krijuar llogari bankare të motrës saj, dhe dalim në shesh. Këtë do të thotë është dita e parë që jemi këtu. Ne po besojmë që aksioni është duke rritur shumë mirë, me që djela partia ka qenë fest, nuk kemi mundur të shohim përmes llogarive bankare se sa para janë transferuar. Unë e di që njerëzit po dorojnë shumë, domethënë gjysore nga nisja e aksionit, po shihet që kutia është e thuajse e mbushur. Në fakt është njëri prej rasteve më të dhëmshme që kam takuar ndonjëherë, duke vizituar edhe në spital, duke qëndruar me të, duke bërë nisjen e saj. Në fakt po mendoj që po dalim shumë shpesh, po besoj që lodhen qytetarët, por asnjëherë nuk lodhen duke dhënë. Në fakt dihet adresa, dihet për çka, dihen rastet në vërteta, janë familjarë prapa neshe, do t'i numërojnë gjithë aparatë, nëse arrihet shuma ose te kalohet, do t'ja dhurojnë dikujt tjetër që i dohet. Ne kemi edhe një listë gjatë të pritjes që nuk janë urgjente. Ne rastet i marrim shumë me prioritet, sipas urgjencës së rasteve që domethënë duhen trajtim. Rasti i Djellzës ka qenë një rast shumë i prekshëm, edhe shumë njerëz na kanë shkruar. Unë jam krenar që i prini karavanit bamirësis në Ferizë që ka shumë të atil që stimulojnë, del, në edhorojnë, në ke pranë, po e kemi bërë shumë te për të ke falenderu bizneset, jenë ato që jo për i fjallën për fundimtare në këtë rast, dhe ka shumë tila. Unë më nëjë që ato e meritoj miljohin ma të lartë në Ferizaj, edhe kudo se pandime të ty nuk do të mund të rinjë për shumë a kashtë më dha. Se do më thonë, brenda 4 ditë është e 2 herë që dalë një shesh. Si pas Zhini Potokut, Kosova ka nevoj të paktën për aparaturat që identifikojnë sëmundjen e leukemis, deri sa të ndërtohet një spital për këto sëmundjet e rënda. Ka përvoja di që si vjetë bëhen 10 vite që është njështë spitali Ferizajt. Unë nuk po them që ajë do të shërej leukemin, të paktën të këtë kushte që ta zonë, me sa ka morë vesh, 180 mjërë kushtën një aparatur që diagnostifikon leukemin. Ne vetëm për një rast jemi 200 euro. Do më thonë, kemi një aparaturë shëndetësor që diagnostifikon leukemin e hershme, një vjetë ose dy për para. Do më thonë, vetëm një rast nëse mbledhen para, duhet mobilizimi për gjithë shumë shëshërur, duhet ato institucione shëndetësore të allhej që nuk kemi, ne që ne përbëjmë punë që në besojnë qytetarë, përbëjmë punë që dikosh na tha që dalë një shesh, qëndrojmë, është punë e mundepshë, nuk është, se prekesh emocionalisht, lidhesh me pacienta, i vizitan. Aksioni ka nisur sot dhe do zgjat derisa të mbledhen të gjitha të hollat.